nevoja për të rritur përfaqësimin e biznesit shqiptar në Dhoma është parë nga qeveria me rëndësi për të reformuar përmes një organizimi të ri të quajtur Dhoma Ekonomike Kombëtare. E njoftuar më herët nga kryeministri i vendit, projekt ligji i hedhur tashmë për konsultim synon fuqizimin financiar të sipërmarrjeve shqiptare në nivel qendror dhe rajonal. Subjektet tregtare në Shqipëri duhet të jenë të gatshme të përballojnë rregullat e tregut evropian, të operojnë me standarde dhe të kenë punonjës të kualifikuar për të përballuar konkurrencën. Në këto kushte lind nevoja për të nxitur konkurrencën e ndershme bashkëpunimin tregtar ndërkombëtar, si dhe ofrimi i programeve të kualifikimit profesional. Sipas relacionit shoqërues të këtij projekt ligji është parashikuar që tarifa vjetore e regjistrimit në antarësi të jetë 1000 lekë, ndërkohë që buxheti do të mbahet me të ardhurat nga antarësia, tarifat e shërbimeve dhe donacionet. Nga momenti i hyrjes në fuqi të ligjit për vitin e parë, subjektet tregtare nuk do të paguajnë tarifë, por do të mbështetet financiarisht nga buxheti i shtetit. Bizneset e vogla dhe ato biznese që regjistrohen për herë të parë në qendrën kombëtare të biznesit do të paguajnë si tarifë vjetore antarësimi prej 1000 lekësh. Në relacion është parashikuar që Dhoma Ekonomike Kombëtare në përmbushje të funksioneve të saj ka të drejtën e krijimit, mbledhjes dhe shpenzimit të ardhurave dhe se mund të krijojë pasuri të luajtshme dhe të paluajtshme në administrimin e saj.